Andaj kom përmendën për idiotin një legjend. Kjo legjend po është ka simbolikën e vet apo. Këto fabulat e legjendat e kanë. Po patjetër kanë simbolikën e vet. Thuhet se është shoqëruar deveja dhe bilinguna bubreci. Po. Dhe në mësht devja zakonisht po e nderon bubrecin, po e mon qof, po e mundson që me kop, ndoshta gjëra që s'u ekstrem. Në ditë po don bubrecin më kthy, më domon më harrosme më nderu. A thot me artë unë ndrej kësa di ftumo. E ftoj shtëpi. E ftoj shtëpi në ti, para mëna. Dhe, devja dinë se është e pam, po tashsimi aprish miku qefin, po dashrohet. Dhe kur ofruat këtë brima e para mëna e milingonës, nuk mund të futet apo. Tenton të milingona, po provo kështu të provo. Kot. Dhe kur e pa, devja se është domthon e kot, qëfar i tha? Tha ose gjeje një mik, në përputhje me shtëpinë, ose bën e shtëpinë përputhje me mikun. Ma s'munësht. A dhe kjo, ose do organizoje vetën tënde konform qëllimeve, ose bën e qëllimet konform mundësive dhe planifikime. A ma jo i kina planën dhe të shumë të mnoja, dhe kështë mirë është me ko njëri me planifikën të madhë. Mi pa staj duhet më përvilë. Mi pa jo me do më thonë, me atëhem, do më thonë, me imaginata, më te për të trilluara, jo reale, pastaj dështohemi. Pra dhe kërë një do me planifiku, planifiku me konë real, plani, do t'jen qëllimet të prekme, jo reale, jo njeri përshambull me paramenu diqka që si mas rathonë normal është e parrëcme e puna. Dhe tjetër element bazik, jemi të bazika, s'kemi dojnë të atyre, është gradualiteti. Këtë me posë parësysh. Gjitha planifikim që e ke bo, gjitha përpjekje për me e menagjukon, mos me ndo se fillon nga 0.0 në 100.0. Nuk arrijat për njerë. Ja, shka në kështon, nuk është e mund s'mon. Nuk është me kalu nga kaosit total në disminë totale. S'mon është. Andaj kuptoj e se. Vendos strategji, vendos qëllime, 20%. Pranaje, rejkull. S'ko mujtë asë 20%. 10%. Gada në 15 pasaj, mas një kohë 20, shkon duke e rrit, duke e përshkallzu në suksesin e organizimit të kohës tënde. Nuk kom pas mundësi, mrejnë 24 me kohë një organizim të talesht, po mi kohë, po më rrithë kohë. Mirë po, 20% bajegi e kom rrit, 30% i komendus qëllime caktume javore, që këtë me rrit për këtë javë. Do të më kani këda, po da, i kom realizu. Këto është e optimizmi, alhamdulillah, përsa, po ja dal. Edhe optimizmi i shëqruar me gradualitet. Gradualitet është shumë i kërkuar, nga se në këtë mënyrë ja dalim.